Të shtunu në prive, stili dhe tekstet e këngve të Adelinës o viteve të nëndjeta. Demokracia rikthe në skenë Trojën pas 4 viteve pa uzë. Premier 3 videoklipe. Cila është historia më e bukur e dashurisë që përjetoi ndonjëherë Zajmina Vasjari? Ajo që... Çka ndodhi me dokumentarin dhe librin e dekadës së Genta Ismailit? Ku mbet bashkëpunimi Ronela Hajatit me TDS? Priveju sjell edhe shumë çka tjetër. Këtë të shtunë në ora 19:00, emision me Liberta Spahiun.